Shumë persone që duan të hapin një biznes ju drejtohen bankave në mënyrë që të kenë fuqinë e duhur financiare për ta nisur atë. Kjo praktikë ndiqet edhe nga pensionistët, të cilët plotësojnë një nga rregullat e marrjes së kredisë financiare, pagën e rregullt mujore. Ndërkohë, kryetari I Bashkimit të Sindikatave të Pavarura në Shkodër, Albert Tuka, tregon problemet me të cilat ndeshen këta persona. E ka ndodhur diçka tjetër këtu. Një hap jashtë zakonisht I gabum. Në dam të biznesive të vogla në Shkodër, I nërmar nga ekzekutivi shqiptar. Shkodra ka shumë pensionist ashtu si në marë Republikën e Shqipnisë, si për shkak pensioneve të vogla, për të një mu ekonomit familare, kanë marë kredi në banka, apo në përshoke miqë dhe kanë hapë një biznes të vogël, me ata para. Mirë po shteti shqiptar, jo vetëm që I ka taksu, por I merë dhe sigurimi shëshnore po prapë. Pra kjo është një vjellje haptas, sepse një pensionist kur ka 14 vjet punë, që ka pagu sigurimi shëshnore, ka pensionin 150.000 lekë vjetra, prapë qeveria shqiptare, për shkak të hapjes këti biznesit vogël, këti I kërkon sigurimi shëshnore. Është I lapsus, një hapja është zakonisht I gabum nga përfajsusit e qeverisë shqiptare në drejtorinë e tatimeve, apo përfajsusit ligjor pranë ekzekutivit shqiptare. Është e pafalshme. Për të marrë një kredi bankare duhet u nënshtrosh disa rregullave. Ministria e Financave ka vendosur që nga 1 janar I vitit të ardhshëm, biznesi mund të marrë kredi vetëm mbi bazën e bilancit që dorëzon tetatimet.